Kureshtje të madhe të medjave kjo të akimi ditës sot, me si që thash me figurat rëndësishme, apo jo, Zoti Pamir Topi ish president kontribusi madhë në politikë, por edhe në partinë demokratike, në kratë Zotit Basha. Për qëfar kjo të akimi? Si që ka përmëndur dhe Zotit Basha gjatë akimi të ti, edhe ka qenë dhe politike, partinë demokratike, që gjithë faktorët opozitarë, qofshin këto parti politike, por qofshin dhe persona me vokacion publik të cilët kanë të njëtë atë kjendrime, kanë të njëtë atë interesa dhe përputhen i detet tyre me ato të partijës demokratike, ne do formësojmë një koalicion qytetar për të shuar për para këto interesat mm. që janë interesat në fundit të qytetarëve shqiptar. Si që e keni vënëre, e në diskutim prioritarë morën dhe e, ndryshimit e viti 2008 dhe se si e kanë cënuar ato rendin demokratik në Shqipëri dhe përfajsimi real të qytetarëve në, në parlamentë dhe propozimet e partijës demokratike të mbështetura gjërësisht nga parti politike brëndan parlament jash, dhe jash parlamentit, gjithashtu dhe nga aktorët e faktorët opozitarë, si dhe nga shojqatët të ndryshme që janë listat e hapura, votim votimit dhe numrimi elektronik, Shqipëria një zonë zjedhore dhe mm. votimi i qytetarëve shqiptarë, panvërsisht faktit a jam e dokumentacion të regullat në, në vendi ku jetojnë, ose nuk jam e dokumentacion të regullat do thënë, duke i dhenë akses gjithë që e që tonë një ashtë teritorit Shqipëris për të votuar. Mm -hmm. Dhe ne mendojmë që kë paket për ndryshime reformës gjithore, është gurë themeli për të përmisuar ose për të regulluar sa do pak atë dëm të, të kryuar në pazarin e 2008-ës për ndryshime të kushtetuse që ka sjellë këtë po, sistem nësot, në që është një sistem hibrid dhe mm -hmm. ka bërë të pamundur dhe vërsison shumë ndryshimin e, e e faktorve që janë dominant në, në qeverisje. Po. Dhe e tregojmë me 30 dhe fund.